me tani janë të për shumë arsye, për arsye, një prej arsye kryesore juridike, për të klasë avokat, pa. ju si politikan. është, prokuroria i patë rëth 5 vjetë për hetimin dhe thët e krimeve supëzuara krimë të luftës, si pas tyre që mund t'i kënë kry pjesar të uqëkës. Pas 5 vjetëve, me 5 në ndorë faktikisht të hashim thaqë dhe të tjirtë në qendrën e paraburgimit në hagë. Pas taj prokuroria në këto konferenca statutare, pishomi që po kërkan ko shtesë për jetimet të tjera. Prokuroria po deklaran që i ka 250 dëshmitar, për po thëtë edhe një 50 tjerë mund t'i ketë që i bje 300 dëshmitar. Dhe nuk ka logikë juridike që pas ngritjes akuzës, pas konfirmimit takt akuzës, prapt kërkoj hetimet të tjera. Dhe, dhe kështë të mbahen atje. S'ko kurfar logike juridike dhe as njerëzore dhe as morale, as etike, as kurfare. Qëllimi është mimojnë në paraburgimë avokat, pa ashtu kërkojnë hetime, për avokat janë drejtën e tyre, edhe ligjore dhe janë drejtë zotit, sepse këtyre nuk ju ka dhonë asë një material. Dhe hetime të avokatëve janë krejtë okej. Okay. Kam bodhe në unë hetime, kam qenë pjesë, dhe thotë në ekipin mbrajsh të, të zotit Ramu Sharadinajt, që ne kemi bo hetime tona të mbrojtjës dhe kanë dalë të sukseshme. Kështu që prokuroria speciale në hagë me kërku hetime pas konfirmimit akt akuzës, është vetëm këtë gjykat, Mirë po këta punojnë me regula të cilat i nëzirin vetë. Dhe për këtë arsye, po, për këtë arsye, është e pa drejtë mbajtja e tyre në paraburgim, dhe arsye tjetër është që gjykimet dhëtë zjasin rrëth 5 vite minimum dhe për me mbajt dikën 5 vitin, para burgim, pa e ditë, dhe thët që ata përkërkojnë prova shtes, është e pa drejt dhe është shkelje drejtave themelore të tyre për një gjykim të drejtë të leqëm dhe në një afat ligjorë sa më të shkurt. Oke, okay, një përjtë të fundit ketë që nga pas lufta më shumë dhe statistika që kanë dalë të ndryshme janë dënuar shqiptar që herë-herë her, janë pretendu kanë kry krimë, e no. herë-herë është gjithë diqka, se sa so, serbë që kanë qenë agresorë. Ne i fatkeqësishtë uh, e Ka shqiptarë që për një shupla ka hi, ka mojt 2-3 vjetë burg, dhe resa serbët kanë kryu masakrat uh, jashtëzakën shme. Unë përthëm që De... rasti më rast i dhemë shumë Sa është, është i zotit që... Sulejman Selimi, to. e kanë bajt njërin me vitit tana në burg, be diagnozë një të njëtë shmenduri, i cili ka pretendu dhe thëtë që kinë se ka rakë uh, Sulejman Selimi dhe ata në periudat të njejt ako orës i masti dhe thën, me atë shmendurin e ti që është vërtetu me diagnoz. Unë nuk për ofendaj, nuk për po, sepse këtë diagnozë ka, ka pru vlau i ti. Jo e ka pru vlau po. i ti po. dhe e ka konfirmu faktikisht, e kanë konfirmu ekspert të mjekësis ligjore të psikiatrisë gjatë gjykimit, për asin drenica për të flasë. Po. Dhe mu mojt një komandant i shtabit përgjeshëm të uqëkës, Sulejman Selimi, për vite të tëra në burg, me një deklarat të tilë të një personi që nuk i besot, edhe nëse e thot amni në vetë, du të me pas dyshime, sa për thot drejt apo rajshëm, apo ndikim dikuj tjetër, dhe thot kjo është skandal, kjo është katastrofë. Ne kemi pas më te për fatkeqësisht keqësisht, pjestar të UQK-s pas luftës, të akuzuar për krimet lufte, kemi pas edhe të denuar, kemi pas një mori tyre të liruar, pa fajshëm,